Kandidata televizion socialiste për integrim për deputet në qarkun e Dibrës të fokusuar në Bulqis, Përparim Spahiu dhe Nedion Muça, kanë vjuar turin elektoral për zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit në fshatin Gjoric, qendër e kësaj njësi administrative, ku janë takuar me banorët të këtij fshati. Në këtë takim, kandidatët u shoqëruan nga kryebashkiaku i Bulqisës Melain Damzi, i cili në fjalën e tij ka denoncuar administratën e kësaj njësi administrative, pasi sipas tij, ata u kanë bërë presion banorëve me ndërprerjen e ndihmës ekonomike nëse nuk votojnë Partinë Socialiste. Ndërkohë, kryebashkiaku deklaroi se që sot kjo pjesë e administratës që ka bërë këtë veprim nuk do të jenë më bashkëpunëtorët e mi. Kur këto ditë, me thonë drejtën, për ditë e më shumë për morin telefon, që për në bëhet presion nga asistence. Për në bëhet presion se të heqim asistence, për së votuat për Partinë Socialiste, të heqim asistence, për së votuat për PD-un, për ku që atë thajmë me rrathë. Nuk besoj që ka ndjenë një nga stafi i deputetve të Lëvizjes Socialiste për Integrim, edhe nga stafi im personal që erë nga thonë lemën tim që po atinë se të zdoj bështesisht lëse i në unë ty do të heqës asistencë. Mërzitja është akurisht shumë dhe se kësha pritë që nga administrata ime tjetë një punë. Kështu që ato të gjithë, ato pjesë administratës që vërtet vazhdojnë bëjmë këtë loj pune, këtë pozicioni, po e deklarim këtu para jush, nuk dhe jenë që sot nuk janë ma bashkëpunëtor të mi. Edhe një herë, gjithë dhe pa preashtim të me një pjesë në votime, sepse është fati ju i varë në dorën tu. Po që se vërtet dhe votoni, ashtu që drejtë, si të votoni, dhe jetë vërtet të gjojnë mirë dhe të tini vërtet gjojnë mirë. Në fjallën e ti për para banorve, Përparim Spahiu e vuri theksin tek zhvillimi i bujqësis duke hapur e bën në funksion kanalet vaditese. Ndërkoha, ju kërkoj banorve që të mos më shtrohen për të dytën her nga premtimet e diramës për ndërtimin e rrugës së Arbrit. Ajo që të gjova edhe është, domethënë, është vërtet një pjesë që duhet jetë e harume, duhet arre çdo kusht paktën sa të jemi ne bashkëpunëtorë, ne nuk po e quajmë LSI, po unë me Laimi, Blendi, në sajt akon këtyre asistencëve, kjo histori asistencës, dhe me sa pas shumë me Laimi e ka marrë një vendim, edhe unë e përshëndes, duhet jetë një histori harume. Besoj që jemi nga më unikët në gjithë Shqipërinë, sepse nuk them, po jemi të para që ne kemi fut frymën e mos pagesës për të filluar punë. Edhe unë i besoj shumë forcaj që edhe bashkëpunëtorët e mi, do të thonë, jam i bindur në nuk mund të ketë asnjë rast. Unë kam bindje, mbas edhe mund të ketë se çdo gjë ndodh, po përveç asistencës kemi heqë edhe mentalitetin që unë filloj punë duke paguar para, sepse kjo ishte një nga dëmet më të mëdha që erdhi pas 8 vite qeverisë së Partisë Demokratike. Do të thonë u bë një banalitet. Që se kuptoja edhe se mendoja që si dikush mund t'i krojë llogari dikujt, shkon zyrë, i le drejtorit 1 milion lekë, 2000 euro, edhe ikën nga zyra, e si mund kthehet ai njëri në punë, e si mund punojmë bashkë. Kështu që këta janë dy gjëra të para që ne kemi nisur si grup, e them që janë gjëra që nuk do të diskutohen më. Unë kryesoj listën e LSI-së, jam i pari në listë, sepse kështu është sistemi. Njerëzve vërtet u jepet shumë shans për zgjedhjen. Pra jo vetëm zgjedhësh partinë, po ti të kesh mundësi zgjedhësh edhe personin. LSI-a ka pas gjithmonë prioritet bujqësinë. E them që kjo do të ndihmoj shumë çarkun e Dibrës. Sidomos zonën e Gjoricës që me njërë dhe aqë punëtor, ashtu si dhe Maqellar, aqë zona jonë, aqë punëtor, aqë mirë dhe aqë dashu me tokë, mbaj me një rast në një fshatë që tha vënika qenë, që e paguin 7.000 lekë, ta po më delë kosto 8.000. Po vetëm e paguin tha që mos më gjedet pa punu toka, pra me këto një është më gullushën, që punoj e shumë, s'ka si mos jetë bujqësia prioritet. Dhe ne kemi thonë që do e pesifishojmë budgetin dhe kur e themi e bëjmë. Dhe nëse ka socialist që e voton Edi Ramën, nuk vjen normal që do ketë, do e votojnë, do marrë edhe mandate, po jo, aqë sa thot Beqa, unë ju lutem vetëm për rrugën e Arbrit mos jepni asnjë votë. Sepse aje ka sabotuar që ditën e parë. Në histori me kinezët, në histori kompanish, në histori privatësh, edhe e besova dhe vetë, sa që pata shkujtë dhe pata thonë që erdi ju dita po firmosët, po ishte gjitha një mashtrim, edhe pse ka ndodhe mashtrim, base e themi në ditë tjetër, nuk është vëndi këtu, po për përsis dhe njerë, nëse ka Dibran që je votë pësës, vetë për rrugën e Arbrit mos e japë. Nuk e apë, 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 nuk e apë